Ndryshimet e ministrave, propozimin për Spiropalin, gjithashtu sekretari i re kuvendit? Si të tërë, jo vetëm thjesht ndryshimet, unë shikoj një gjë që kemi kohë që e shikojmë, në më thënë, janë dy pamje, skena dhe prapa skena, në më thënë, ose dukja, aparenca edhe substancët, thot Machiavelli, në politik, analizat më të mira i bën ai që dallon aparencën nga substancat, dallimi. Qose do bëjmë këtë, domethënë, aparenca ishte ajo që e dim, ne jemi më të mirët, ne jemi Partia Socialiste, edhe kemi një defekt, por megjithatë krahasim me të tjerët jemi shumë shumë lart. Një unitet, sikur duket, sikur gjithë bashkë rreth liderit të partisë, Duart Rokitje, lideri që flet për në një lloj fjalimi programatik, thoshen kohën e Enver Hoxhës, fjalimi programatik, sepse bën programin deri në vitin 2030 e më tej. Kjo është aparenca, dukja, propaganda, ose skena. Prapa skena është pastaj ajo që ne tentojmë të fusim kokën, të shofim, të kuptojmë, por që është e mbuluar. Dhe ajo është thelbi i gjës, që ne duhet të dim dhe nuk e dim dot. Pra, nuk është çështja, u ndruan këta, së ndruan këta, të bëjmë biografinë këtyre, por pse u hoqën e para, dhe, si shtatë ju, rasti Balla është një, është kryesor. Domën, qofse kishte lajmë këtu, mbrapa gjithë kësaj fasade, lajmi ishte heqe e Tauland Ballës. Dhe ne nuk dim asgjë, pse u hoqë Tauland Balla. Kështu, thashe theme portalesh njën tjetërën dim, mund t'i themi dhe këtu, ndoshta. Në themi t'i di. Ka disa variante, kupton, a? Por të gjithë janë shqetsus. Dhe unë mendoj që është për të shqetsuar pse hiqet ky. Jo vetëm mënyra si u hoqë, po dhe pse hiqet, sepse është me interes publik, nuk është problemi se, po themi, fyu diku bëri një shkelje, ku diun, x kot banale, personale, apo ku diun, është një çështje që ka të bëjë me sistemin e ngritur. Pra, një teori që kam dëgjuar unë, le të më thonë tjerët qoftë kanë dhe tjera, është që i ka dalë emri tek ajo metamorfoza, për shembull, dhe pritet që ka dalë emri tek metamorfoza, ministrit brendshëm. Një teori tjetër që kundërshton me këtë është që ka folë të amerikanët, thonë ca. Si ka folë të amerikanët, ta shumë? Do më thënë që kure kanë pyetur amerikanët, dhe këta janë prapa skenë, dhe këta amerikanët, nuk e dim, ne janë prapa skenë, ne nuk i shofim. Aba jo, pra da e themë është qështje prapa skenë, në qofë se janë, edhe kjo se dim të manë. Sepse e kanë pyetur ore këta ministra, këta drejtore dhe këta, dhe ky, si kur pas ka thënë që ata i cakton shefi, nuk i caktoj unë. Nuk po them se është e vërtet. Qartë. Qa pastaj e lidhin me Erion Velin dhe qa tjere lidhin me Toyota Yarisin, ma të të famshmen Toyota Yarisi, këndonë prokurori Vlorës që arrestua, e këtë unë ndek te. Të gjitha kanë të bënë me hipoteza që janë shumë shqetsuse për vëndin, në kuptimin e asaj që. Nëse janë vërtet, apo? Kjo është kërësorë. Pastaj ka e gjëra tjera që lidhen me shqetsim tjetër që unë shikoj, është qa partia është kjo, funksionon kjo partia, apo ka vetëm një lider dhe gjithë janë që vetëm për Duart Rokitje liderin. Se është Ronitë? E para kemi 10 vjetë, 15 vjetë që s'ka bërë zgjedhje kryetari, po e marë përgjësit. Del aty, askush nuk i thotë për këto probleme, apo probleme tjera që ka vëndi, mbledhje partije, ka halë, ata vinë janë delegat nga gjithë vëndet. Apo jo, ka halë pa fund ky Milet. Absolutisht asë gjë, asë nuk i kërkon logari për këta, ore, pse u hoqën këta? Pse u hoqën? Ta dim dhe ne, si partise. Apo jo, absolutisht jo. Nuk po flasë pastaj për problemet e tjera që ka vëndi që bëllë sot pashë të Thumanës, në më shkandal, po se fletë për sistem dhe ajo e Thumanës, që ti ke marë, e ke marë ndorë shtetin, edhe i trajtoj njerëzit si miza, dhe ju mbyllë edhe rrugën ku do ti, si do ti i mbyllë aty, që të marri legët a i që nga vënd traune, ku di unë, dhe tjere trajtojnë si miza.
Edhe kjo ka të bëjë me demokracinë. Apo jo, partia, dikush andej nga Thumana, kishte një delegat aty, që marrin votën nga Thumana, apo ku diun, qa janë ata. Dëgjohet gjë. Absolutisht, Duart Trokitje, edhe lideri që fletë dhe në fund, thot, ministrat, pastaj kjo tjetra, këta ministrat, si u hoqën se ca, ca i pashë që thuet që nuk e dinin fare. E tha vetë, Peleshi. Peleshi e tha vetë, se dinin. Tani, A ka mundësi që tjetë parti kjo, ma? Ore, vetëm për njerë zilik, njerë ti thua ti tjetët që ke bashkëpunu, shiko se unë ka menu të të ndroj, si të duket këj vëndi këtu, apo jo? Se më thëmë, se bëjdojt më këtë vënd, nuk du, ose nuk du, jo mërë jo, kupton, këta do më dhëmë si kur tjenë makina, robot që i komandon këj, si kur s'kanë asë vendim më, asë gjë, kupton, si u cëktohën njerëzit dhe ikë ka njerëzit dhe u vikën kështu. Pa një, pse u hoqë këj, a meriton të higjet këj Taulanti, apo s'meriton, fjallë vjenë, apo këj ministri i financave, që më thanë që pas ka një dy mastera ka mbaruar dhe në Harvard dhe ku di unë, no? Njeri zotit, thonë, intelektualisht ka qenë student i shkëllqyre, thanë mu. Kështu më thanë një që e njifte. Tashi, për zotësi, më të mirë se këm me Harvard, do më dhënë edhe me, ku di unë, London School of, ku di unë, si që janë ato, e of economics. Kuptan ti, ti ku ti gjesh, i këngë shup, qa bëri? Apo jo, mirë ato, ose keqë, këta vetë, asë nuk flasin fare, i këngë edhe janë, o mërta komplet, s'dijet se i kanë heqër, po në regullë, thonë. Dëmën, kjo është një anomali totale e asaj se si funksionon vëndi politika në këtë vënd për mua. Zeti, faktin që nuk u dha si shpjegim, po e një stu nga ku DC e përfundoj analizën e parë Lubonja, shpjegim motiv për ndryshimet në...